Punimet për restaurimin e pjesëshëm të kalasë së Lezhës tashmë kanë përfunduar dhe ky objekt është i aksesueshëm për vizitorët dhe turistët. E shoqëruar dhe nga drejtues të bashkisë dhe të monumenteve të kulturës, ministre e kulturës Mirela Kumbaro ka parë nga afër ndërhyrjet që janë kryer në murin fortifikues të kalas, i cili ka qendrën e shembjes si dhe punimet e tjera që janë realizuar. Në fjalën e saj, ministrja Kumbaro, duke evidentuar faktin e lënjes në arrest prej vitesh të kalas, ka deklaruar se ky projekt është vetëm fillimi për ta kthyer kalanë Lezhës në identitet. Kemi ndërtuar një plan pune në cilin kemi avancuar dhe tashmë ka arsye për të thënë për të vjel si tush rezultatet e mira të kësaj pune. Duke bërë konsolidimet mureve, pastrimet vegetacionit, duke nxjerrë ndrit, duke pajisur me sisteme sinjalistike, por edhe duke krijuar lehtësi për të vizitorët. Fal projektit Adrifort me një fond prej 32.000 euro është akorduar nga IPA Adriatica, Kalaja e Lezhës i nënshtrua një restaurimi të pjesëshëm për të penguar shëmbjen e mureve fortifikuese. Gjithashtu ndërhyrje janë kryer edhe në portat kryesore të kalas, duke vendosur trambajtës, ndërkohë që në pjesën hyrëse janë vënë edhe stola pushimi për vizitorët dhe kosha për hedhjen e mbeturinave, si dhe është ndërtuar edhe vendi i biletarisë.